Falenderoj mirë se ardhjen, bët sa kohë, por si që keni parë kemi qenë të ngarkuar me prezentimin e platformës tonë ekonomike. Ju falenderoj për interesin me cilin e keni ndjekur dhe përcjell tek qytetarët shqiptar. Si kundërgjegjë rastin, të falenderoj qytetarët shqiptar për interesin e jashtëzakonshëm që kanë patur në këtë prezentim dhe mbështetjen e jashtëzakonshme që kanë shfaqur gjatë gjithë këtyre ditëve në mënyrë publike përmes ekraneve tuaja me mesazhe rrjeteve sociale e kudo tjetër. Njëri prej qytetarëve është i lodhur, është i dëshpëruar dhe nuk e fsheh dot nervozizmin e tij për shkak të këtij programi. Dhe në fakt është i vetmi që del i humbur nga ky program. Qytetari Rama pas 8 vitesh premtimesh të pambajtura, pas 8 vitesh dështimesh, si kam betur ma asgjë tjetër, vese nga mëgjesi deri në darkë, të ngullet para televizorit, ose para Facebookut, dhe të vjell nga mëgjesi deri në darkë, sulme personale, të cilat si që keni parë, pas shpalosjes së programit, janë intensifikuar. Ju e kuptoni pse e bën këtë, apo jo? Media e kupton pse e bën këtë. Tani përmes medias duhet t'i shpjegoj fare qartë qytetarëve pse e bën këtë. Po çfarë tjetër mund bëj qytetari Rama, kryeministri në ikje pas 8 vitesh premtimesh të pambajtura. 8 vite dështime. 8 vite ku ka prodhuar papunësi, rritje taksash, rritje të kostos jetesës, largimin më masiv të trinjve, pra me dy fjalë, shkatërimin e ekonomisë dhe të vendit. Imaginoni, nuk është lehtë. Gjithë se cili për jush vendoseni vetën pozitën e një njeriu që për 8 vite ka pasur gjithçka në dorë, gjithçka. Edhe arën, edhe gurin. Gjithçka. Pushtetin më të pakufizuar që nga koha e Enver Hoxhës e ka pasur Edi Rama. Shikoni tani ku e ka katandisur Shqipërinë me pushtetin që ka pasur. Ndërkohë që ka nisur dhe intensifikon ritualet e tij çaveziane, orë të tëra, fjalime, sulme ndaj opozitës, sulme ndaj medias, sulme ndaj ambasadorëve, sulme ndaj BE-s, sulme ndaj çdo kujt, ne kemi vite që përgatisim ofertën tonë për shqiptarët. Jo premtime. Unë nuk bëj premtime. Partia Demokratike nuk bën premtime. Ky që është shpalosur nga kjo sa dhe vazhdon të shpaloset dhe do të vazhdoj dhe njavët në vim, është angazhim. Është plan pune konkret. Dhe ka marrë një kohë gjatë për të përgatitur. Me ekspertët më të mirë, tanët të Shqipërisë dhe mendimin më të vyrë ndërkombëtare. Dhe është ky plan pune, në qendër të cilit janë hallet dhe problemet që kanë shkaktuar 8 vite të këtij qeverisjes të qytetarit Rama, kryeministit Nikje, njeriut të lodhur e dështuar që si ka mbetur asnjë manifest tjetër përveç se sulmeve, diversioneve dhe shpërdorimit të kohës televizive për fjalime të mërzitshme që si a beson më askush as brenda shtëpisë vetë. Plani ynë ekonomik, në tërsinë e tij, kanë qendër qytetarin dhe familjen shqiptare. Objektivat e tij janë qartë, të mundsoj brenda 4 viteve 110.000 vende të reja pune, taksat më të ulta, t'i jap arsye dhe mundësi të rinjve të qëndrojnë, të punojnë dhe të jetojnë në vendin e tyre, dhe të ulë ndjeshëm papunësinë dhe koston e jetës. Prej muajsh, ky plan është detajuar sikundër edhe reformat dhe hapat që do të ndërmeren dit pas dite, javë pas jave, muaj pas muaj, në 100 ditën e parë
për të bërë mundur që në krye të 4 viteve të dalin para shqiptarëve me një plan pune konkret të realizuar, jo me premtimet boshe e të pambajtura, që janë epitafi i qeverisjes 8 vjeçare të dështuar të qytetarit të mërzitur nga ky plan. Me këtë plan fitojnë shqiptarët, me këtë plan fitojnë rinia, me këtë plan fitojnë pensionistët, fitojnë shtresa mesme, fitojnë fermerët, fitojnë profesionistët, fitojnë mësuesit dhe pedagogët, personeli shëndetësor, nga infermierët dhe sanitarët, tek mjekët dhe tek farmacistët, fitojnë Shqipëria, fitojnë të gjithë, vetëm njëri nuk fitojnë. Me këtë plan humbet Edi Rama. Dhe ky është shkaku pse do të vazhdoj të harxhoj orë të tëra të programacionit tuaj me propagandë bajate, me diversionet të dalë a boje, me sulmet lodhur andaj meje, po ja them sot, ta kuptoj shumë mirë nervozizmin, por koha jote ka mbaruar. Me 25 prill, Edi Rama do të humbë dhe Shqipëria do të fitoj. Në kraun tim kam dy nga ekspertët që kanë punuar dhe kanë drejtuar punën e programit në tërsi dhe ekipit ekonomik në veçanti, dhe para se t'ju jap mundësinë për të më drejtuar me çfarë do pyetjesh që mund keni, Leonit ju jap fjalën fillimisht zonjës Tabaku dhe pastaj zotit Teliti. Një sekondë, fal, zonja Tabaku, s'ka diçka tjetër të rëndësishme. Shikoni, pas gjithë bajatësirave dhe sulmeve që i bën ai apo ata që nxjerr për të sulmuar, fsheh diku në një premtim. Kur dolëm ne me rrogën në pagën minimale, sulm, sharje, fyerje, gajasje bajate, dhe pasaj doli e mori, tha, do t'a bëj unë. Se si do t'a bëj një zotë e di, se bëri 8 vite me radhë. Ne kemi planin se si do të shkojmë të kritja rrogave, se kalon përmes një procesit tërë, ekonomie, që aji asë ka kuptuar kur, asë ka për ta kuptuar, se, po se kuptoj 8 vite kryeministër, kur do e kuptoj? Në pension. Po deshë ta kuptojmë pension, ndoshta do të bëjmë dhe në një skemë kështu të subvencionojmë të tarifat për pensionistët, me ise nuk ka besoj nevoj për nëjë subvencionime e drama. Edhe pak si vonë është nëzër ekonomin. Por qështja është fare thjeshtë. 8 vite kishte kohë për të mbajtur premtime të cilat bëri. Si ka mbajtur ato premtime? Shikon programin tonë, që është program pune, dhe pastaj fillon e premton hapthesin se do bëj në 3 muaj ati që s'ka bërë dot në 8 vite. Të njëtë njëtë bëri dhe sot. Faktikisht sot, pas gjitha tyre sharjeve, fyrjeve, diversioneve, tha që taksa ti progresive ka dështuar. Urdhro, ka dështuar? Sa vite kemi që themine? Taksa progresive jo vetëm ka dështuar, po ka mbjellur korrupsion, ka varfruar shqiptarët, ka mbjellur papunësi, ka shkatruar ekonominë, ka larguar të rinë nga Shqipëria. Dhe është një nga arsyet kryesore të dështimeve të një pasnishme të Edi Ramës. Por në lodhjen dhe dëshpërimin që e ka kapërcyer, e fshehun ato sulmet e bajatisura të sotme, që dua që a theksoj unë, me që e tha vetë sot, të paktën tani një ikje, fillon dhe i pranon disa nga dështimet e veta. Sigurisht që taksa progresive ka dështuar. Ka pasuruar oligarkët e ti, ka varfruar gjithë shqiptarët. Ka shkatruar shtresën e mesme, ka shkatruar vendet e punës, ka shkatruar klimën e biznesit, dhe kjo është një nga arsyet pse me taksën e 6-9% fiton Shqipëria, fitojnë shqiptarët, humbet vetëm dështimi i këtyre 8 viteve dhe një grusht shokësh të ti. Zonja Tabaku. Për të shpjeguar
shkurt dhe qartë për ju, po edhe për këdo që në ndjek. Çfarë ka qenë sistemi i taksimit i rilindjes që nga viti 2013? Ka qenë një sistem gjobvënës, një sistem klientelist, një sistem favorizues me 7 nivele, ku vetë shteti favorizonte informalitetin dhe ku vetë shteti mbështeste informalitetin. Çfarë ndodh sot? A e dini që sot kryeministri i vendit Edi Rama, me të ardhurat që ai ka, që deklaron sipas deklaratës pasurisë, tatohet 15% për të ardhurat që ai merr nga shitja e pikturave nëpër botë nën tagrin e kryeministrit. Ndërkohë që i njëjti punonjës në administratë në privat, në administratë publike, që mund të ketë njëjtin nivel të ardhurash, një mjek, një infermier, një jurist, një ekonomist sot taksohet 23%. Pra, 23% punojnë si thjesht, 15% Edi Rama. Ky është sistemi që ka ngritur. A e dini që sot një mësues, një minator, një infermiere, një punësuar në sektorin publik i blen ushqimet me TVSH 20%, po ka krijuar përjashtime, po. Sot oligarkët i blejnë jahtet me 0%. Ky është sistemi për të varfrit që ka ngritur Edi Rama. TVSH 0% për jahtet, 20% për ushqimet. Ky është sistemi i drejtë që është ngritur. Një sistem ku sot paguhet mbi pagën 30.000 lek 13% tatim mbi të ardhurat personale, deri në 23%. Hapni pak llogarit, kontrollonin QKR, sa bashkëshorë të ministrash e ish ministrash janë regjistruar si individ fizik për të mos ta paguar taksën 23%, ndërkohë që ai juristi, ajo mësuesi, ai infermieri, ai ekonomisti sot e paguan 23%. Ky është sistemi që ka ngritur Edi Rama, që favorizon më të fortin, që mbështet më të fortin, e që takson më fort atë që punon ndershëm. Kush e uli dividendin 8%? Kë motivon dividendi 8%? Ndërkohë që punën e ndershme e paguan 23%. Është po vendimi Edi Ramës edhe ky, sistemi i drejtë që ka ngritur ai për të varfrit. Sot, si rezultat i taksës progresive dhe sistemit që Rama ka ngritur, taksat u rritën 3 miliard euro, që e paguan të gjithë qytetarët shqiptarë e bizneset e ndershme. Ndërkohë që pjesa më e madhe mori këto favoret, 50% e ekonomisë sot është informale. Kush e mori në kohën e Covidit pjesën më të madhe të fondit garancisë? Kush e përdori? Ne e kemi denoncuar këtu, e përdorën ato që kanë marrë koncesionet, ato e përdorën fondin e garancisë. Nuk ka qenë një mekanizëm në mbështetje të biznesit vogël të ekonomisë, po ka qenë në mbështetje të po këtyre 10 vetave që i kanë mbështetur, i ka financuar, i ka ulur taksat, e gjatë këtyre 8 viteve i kanë ngritur në pjedestal, ndërkohë që 97% e bizneseve të vogla, të mesme, e qytetarëve që marrin një pagë të thjeshtë, është taksuar e mbi taksuar. Ligjet speciale, ligjet që favorizojnë një grup të caktuar, sot janë bërë rregull dhe jo përjashtim nga rregulli. E unë besoj që ky është premtimi më i madh i Lulzim Bashës. Eliminimi i çdo përjashtimi dhe vendosja e të gjithëve në të njëjtën bazë. Eliminimi i çdo favori që i është ofruar biznesit dhe vendosja e të gjithëve në të njëjtën bazë. Ky është sistemi që duan të ngremë dhe ky është angazhimi më i madh që do të kërkojë vullnetin dhe angazhimin sigurisht real të qeverisë që ditët e para, por dhe vullnetin e hekurt politik që do të zbatohet më një herë për të trajtuar taksa pagusit të gjithë të barabartë, se ky sistem që është gjoja i barabartë, por disa janë më të speciale, disa marrin më shumë favore, veç sistem që promovon punën nuk është. Ne mendojmë për një taksë të sheshtë, e cila ka në bazë të saj familjen dhe individin. Ne mendojmë për eliminimin e çdo mbështetje speciale që është dhënë këtyre bizneseve gjatë kësaj kohe, dhe një taksë e sheshtë në punë, një taksë e sheshtë tek fitimi i biznesit, një taksë e sheshtë tek sigurimet shoqërore, do të ketë efektin në ekonomi për uljen e menjëhershme të informalitetit që sot është bazë, për zgjerimin e bazës së tatim pagozve dhe për vlerësimin më në fund të asaj shtrese që sot është gjobitur, të asaj shtrese që sot është penalizuar dhe të asaj shtrese që sot ka qenë taksa pagusja më e madhe, taksa pagusi rregull në fund ditës, gjithë ata që janë njësoj si ju. Faleminderit kryetar. Ashtu siç u shpjegua edhe paraprakisht, zotimi ynë është ulja e menjëhershme të taksave. Por nuk është ky objektivi. Ky është një instrument për të ndihmuar ekonominë shqiptare për të rikthyer në shinat e zhvillimit. Dhe nuk është instrumenti vetëm për cilën neve jemi angazhuar.
Megjithatë, le të ilustrojmë për sa i përket sistemit të taksimit me 2-3 shembuj konkret që të jetë prekshme për gjithë qytetarët shqiptar dhe të marrë fund një herë e mirë gjithë llogoria e shpifjeve të përfaqësuesve të qeverisë mbi angazhimet e Lulizim Bashës dhe Partisë Demokratike. Të flasim fillimisht për dhjetra, qindra mijëra të punësuar. Ne angazhohemi që të heqim taksën progresive mbi pagat, e cila sot është nga 13 në 23% dhe do të vendosim taksën e shesht prej vetëm 9% duke ruajtur fashën ekzistuese përjashtuese të 300.000 lekëve të para. Konkretisht, marrim pagën mesatare, 500.000 lekë të vjetra në muaj. Sot një individ me taksën progresive paguan 26.000 lekë të vjetra në muaj tatim mbi pagën. Me taksën e shesht, me propozimin ton, me angazhimin ton, do të paguaj vetëm 9% e cila përkthehet në vetëm 18.000 lekë të vjetra në muaj. Pra 300.000 lekë shqiptar nuk tatohet, tatohet çdo qindark mbi këto 300.000 lekë. Pra e thënë ndryshe, me taksën e shesht 9%, me heqjen e taksës progresive, çdo qytetar i cili paguhet sot me një pagë bruto për 500.000 lekësh të vjetra, do të ketë një kursim mujor prej 8.000 lekësh, ose e thënë ndryshe në vit, 72.000 lekë. Le të marrë një pagë tjetër, pagën dhe t'juve, tuaj, një pagë mesatare prej gazetari, afërsisht 900.000 lekë të vjetra në muaj. Sot ju të nderuar paguani 78.000 lekë të vjetra tatim mbi pagën me taksimin progresiv. Me taksën e shesht 9% do të paguani vetëm 54.000 lekë në muaj. Pra në xhepin tuaj do të keni 24.000 lekë më tepër, para të cilat ju nuk do të paguani më për të shkuar për kontrata koncesionare, për shpenzime luksi, për shpenzime operative absolutisht të panevojshme. Pra janë para që do ngelin në xhepin tuaj, para që do i keni për konsumin tuaj të përditshëm. Besoj se është e qartë, ruhet fasha përjashtuese prej 300.000 lekësh para, ulet nga 13 në 23% dhe vendoset taksë shesht prej vetëm 9%. Të flasim për kahun tjetër, biznesin. Biznesi vogël, ne jemi angazhuar që të mbështetet fuqimisht dhe çdo biznes me xhiro vjetore deri në 140 milion lekë të vjetra do të jetë pa tatim fitim dhe pa TVSH. Njëkohësisht në anën tjetër biznesi nuk paguan vetëm tatim fitimit dhe TVSH-n sot, po paguan dhe një sër, një numër pafund, një lumë tarik taksash dhe tarifash lokale, disa prej tyre edhe të përkohshme, siç kemi rastin e Bashkisë Tiranës, të cilat i marrin frymën biznesit. Angazhimi ynë është çdo biznes me xhiro deri në 140 milion lekë të vjetra është pa tatim fitim, pa TVSH dhe njëkohësisht të gjithë taksa dhe tarifat lokale nuk do të kalojnë 0.5% xhiros. Konkretisht, marrim një fast food, raste konkrete në qytetin e Tiranës. Një fast food me xhiro 110 milion lekë të vjetra. Janë shumica e fast foodeve që ju i shikon çdo qytetar i shikon në rrugët e Tiranës. Përveç fakti që s'do të paguaj TVSH, pra të mos u hym kësaj, vetëm taksa lokale të deklaruara me fatura që na i kanë dorëzuar këtu në selinë e Partisë Demokratike, paguan 1.170.000 lekë për taksë pastrimi, për taksë tabele, për tarifa të ndryshme, për taksën arsimore, kështu me radhë. Me propozimin ton, ky biznes dhe gjithë bizneset e tjera nuk do të paguajnë më tepër, që janë të ngjashme pra në xhiro me 110 milion lekë, jo më tepër se 550.000 lekë të vjetra në vit. Pra praktikisht gjysmën e asaj sot. Pra ajo që neve kemi vendosur është të vendosim një tavan, që të gjithë taksat dhe tarifat lokale të mos e tejkalojnë të tavan. Është e vërtet, janë një me gishtat e dorës numërohen bizneset në gjithë Shqipërinë, të cilat sot paguajnë, në 61 bashkitë e Shqipërisë, mund të paguajnë taksa dhe tarifa lokale më të ulës e 0.5, po numëron me gishtat e dorës, ato le të vazhdojnë paguajnë si që paguajnë sot. Ama 99.9% e bizneseve të vogla të Republikës Shqipërisë, po flasim për 100.000 biznese, nuk do të paguajnë më tepër se 0.5% xhiros, është tavan. Biznesi i madh, e dëgjuat edhe sot kryeministrin e ikje, i cili shprehet se Lulzim Basha angazhohet për të ulur taksat e biznesit të madh, të oligarkëve. Jo, oligarkët, pra ata të cilët kanë shkelur rregullat e lojës të konkurrencës lirë dhe ndershme, jo thjesht do të paguajnë taksa, po do kthejnë çdo qindark në arkën e shtetit
të parave të marra në mënyrë klientelistë dhe abuzive në kurizin e shqiptarëve, në kurizin tonë dhe kurizin tuaj. Një më një kokër më kokër, me anë të mekanizmit antimafia, me anë të parimit ndish paran. Ndërsa gjithë bizneset të mëdha, për cilat Partia Demokratike e ka në shtyllën e saj kurizore mbështetjen te biznesi. Çdo biznes i ndershëm, i cili ka dëshirë të operoj, të veproj, të ushtroj veprimtarinë e tij në Republikën e Shqipërisë, në territorin ton, do të jetë i lirë të kryejë biznes bazuar në rregullat e konkurrencës lirë dhe ndershme dhe nuk do të paguajë më një tatim fitim prej 15%, po do të paguajë një tatim fitim prej vetëm 9%. Për më tepër, të gjitha bizneset e mëdha dhe të vogla, ato që përmenda më parë, nuk do të jenë më subjekt i sigurimeve shoqërore deri në 24.5%, por do të bëhet një ulje ndjeshme e tyre në vetëm 18%, nënt punëdhënësi dhe nënt punëmarrësi. Janë para më tepër në xhepin si të konsumatorëve, ashtu edhe të bizneseve. Qartë dhe thjesht. Dhe kjo vlen të dëgjohet nga çdo qytetar shqiptar dhe të mos dëgjojnë mashtrimet të cilat kryhen shpesh publike nga anë e përfaqësuesve të qeverisë, që nga kryeministri deri te ministrat e tij për skemën për angazhimin që është marrë tashmë në sy të publikut shqiptar nga Lulzim Basha, sot kryetari i opozitës, nesër kryeministri i Shqipërisë. Faleminderit. Pyetje. Zoti Basha, Eugene Mustafaraj nga ABC News. Kryeministri Rama ka deklaruar sot se në 25 prill nuk do të drejt 25 prillit nuk do të bëjë një fushat për çështjen e taksave, sepse është i bindur që shqiptarët nuk zgjedhin liderin në varësi të premtimeve për taksat që ai bën, por zgjedhin karakterin e liderit. Çfarë ju bën ju zoti Basha që të besoni se shqiptarët në këto zgjedhje do të qasen drejt premtimeve që Partia Demokratike po bën për çështjen e taksave? Nuk ka premtime Partia Demokratike. Nuk ka premtime Lulzim Basha, ka një plan pune konkret. Jemi marrë për më shumë se një vit e gjysë me hartimin e këti plani pune. Aspektet caktura ti kemi dy vite që i studiojmë me ekspertët tanë më të mirë, me ekspertët më të mirë nga vendet e Europës Perëndimore dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Është një plan konkret pune. Do të ulë taksat, do të rrisë mirëqenjen, do të bëjë të mundur për mes një klimet përmirësuar të biznesit, hapjen e 110.000 vendeve të reja të punës, dhe do të ulë në tërsi koston e jetës për shqiptarët, do të bëjmë më të përballueshme koston e jetës për shqiptarët. Këto janë prioritetet e shqiptarëve dhe jo gërvërret e një njeriu i cili tashmë e di dhe vetë që me 25 prill është i ikur. Me këtë plan fiton Shqipëria, fiton shqiptarët. Që Shqipëria të fitoj, Edi Rama duhet largohet dhe Edi Rama do të largohet. Dhe me 25 prill, me largimin e Edi Ramës, ky plan pune do të vijet në punë dhe do të prodhoj mirëqenje për gjithë shqiptarët. Një pyetje dytë. Kryeministri Rama ka deklaruar sot në konferencën e tij se në vitin 2017 në marrëveshjen që ju dhe kryeministri Rama keni bërë, ka pasur një qëllim të vetëm për duke cituar kryeministrin për ta çuar lëvizjen socialiste për integrim për skrap. Ka qenë ky realisht qëllimi i asaj marrëveshje? Ju a thash në fillim është kaq i lodhur se çfarë thot sot nuk thot nesër. Sa herë do ta kapni ju duke gënjur edhe duke përgënjeshtruar veten e tij, shumë shpejt do të filloj të thot një të gjë në mëngjes, në darkë dhe ta përgënjeshtroj të nesërmen dhe pastaj do të përgënjeshtroj veten e tij brenda ditës. Nuk mban më Rama. Ka mbaruar. Është shkuara, prandaj s'po merrem me të më. Boll ju vjedh kohë ju dhe shqiptarëve. Edhe kaq javë sa i kanë mbetur, tani duhet merremi me të ardhmen. Dhe në të ardhmen koalicioni që unë drejtoj, bashkë me Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe gjithë partitë e tjera, hapi parë që do të hedhim bashkë me gjithë shqiptarët është do të largojmë Edi Ramën me 25 prill. Dhe pas kësaj do të nisim zbatimin e planit ton të punës, i cili do të sjellë ndryshim real dhe të prekshëm për çdo shqiptar, jo mrekulli. Por normalizim, shanse dhe mundësi për mirëqenje për çdo shqiptar. Nuk kam premtuar dhe nuk premtoj mrekulli,
Nuk kam premtuar dhe nuk premtoj para jush, por marr angazhime, angazhime të realizueshme, të cilat do të bëjnë të mundur që Shqipëria të ndryshoj dhe çdo shqiptar të fitoj e Shqipëria të fitoj përmes këtij plani. Të fitojnë ekonomi, të fitojnë arsim, të fitojnë shëndetësi, të fitojnë në të gjitha fushat dhe në të përditshmen e jetës. Osman Stafa, News 24. Zoti Basha, prej disa ditësh kryeministri Rama por jo vetëm ka sulmuar programin ekonomik të Partisë Demokratike. Madje ditën e sotme kreu i qeverisë shqiptare ka deklaruar se programi juaj është pa bosht dhe pa shtyllë kurrizore, ndërkohë që ministri Ametaj në deklaratën e tij tha se që në mandatin tuaj të parë, pra në vitin e dytë, me këto taksa, me këto program tuaj, ju do të dështoni. Nga e tha, nga Nusretja tha, apo ishte në restorant tjetër, se më thanë që prapë në Dubai ishin. Nuk merrem unë me njerëz të dështuar që kanë 8 vite që premtojnë dhe së mbajnë asnjë premtim. 8 vite që dështojnë. Këta janë njerëzit, ky është Edi Rama i pari, dhe Arben Ametaj, ndër më kryesorët, që i sollën Shqipërisë taksa më të larta, rritjen e kostos jetës, papunësi, largimin e rinisë dhe shkatrimin e ekonomisë. 8 vite këta kishin gjithçka në dorë. Njëri kryeministër, tjetri ministër financash, de euro, dhe sot prap ministër financash e rindërtimi e ekonomie de facto. Këta punuan për veten e tyre dhe për një grush njerëzish braktisën të gjithë shqiptarët. Këta janë arsyeja pse Shqipëria ka paketën më të vogël të ndihmës ekonomike në kohën e pandemisë. Këta janë arsyeja pse stacioni autobusëve mbushet ditë për ditë me mijëra të rinj që largohen drejt perëndimit. Këta janë arsyeja sepse familjet shqiptare kanë më pak para në xhepat e tyre. Këta janë arsyeja pse shtresa e mesme taksohet më shumë se në çdo vend tjetër të Ballkanit. Këta janë arsyeja sepse mjerimi, pra varfëria ekstreme, është dyfishuar. Ata që nuk sigurojnë dot as bukën e gojës. Këta janë arsyeja pse kosto jetës është rritur 40%. 8 vite, më thoni një premtim që kanë bajtur. Një. Nuk e kam retorike, njëri prej jush. Më thoni një premtim që kanë bajtur Edi Rama 8 vite. Sigurisht që s'mund t'i përgjigjeni, nuk ka shqiptar t'i përgjigjet. Tani kur s'ka asnjë bilanc, çfarë pret ti të bëj? Të shaj, të sulmoj, të denigroj, dhe natyrisht sa i përket planit ton të punës, ta sulmoj dhe pastaj ta kopjoj. Sigurisht nuk di ta kopjoj. Një kopjatës e keqë nuk e kalon kur provimin, sa i nuk e kupton rrath parë. Pranda është fare e thjeshtë. Sulmet ndaj meje kanë ardhur pas, apo janë intensifikuar pas prezantimit të planit ton ekonomik. Sepse plani ynë ekonomik është një plan konkret pune i cili i jep zgjidhje problemeve të shkaktuara nga Edi Rama në 8 vite. Qa do thotë? Qëfar do thotë? Qëfar prisni ju të thotë? Bilanci zero. Program nuk ka. Qëfar do bëj? Do më sulmoj mua, do sulmoj programin, planin ton punës, do sulmoj ekipin tim, dhe do bëj diversion. Shënojni se 3 muaj vetëm to do dëgjoni nga i. Asgjë tjetër. Vetëm to do dëgjoni. Asgjë tjetër. Për tjerat, është i mbaruar, me 25 prill, është i paketuar, me 25 prill, Shqipëria fiton, Edi Rama humb, një humbje mëse e merituar pas 8 vitesh, dështimesh dhe shkatrimit vendit dhe të ekonomisë. Zoti Basha, Mariglen Kume nga Gazeta Panorama. Partia Demokratike me në krye ju zotohen se do të vendosni taksën e 6-9%. Aktualisht, punëmarësit që paguan me pagën minimale që është 30.000 lek, në dinin time nuk paguajnë taksa, në mos jam i gabuar. Ndërkohë, Partia Demokratike zotohet gjithashtu se do të rris taksën minimale në 36.000 lek. Pra, ka një fashë, duke ruajtur fashën 30.000 lek, ka një pjesë që do të taksohet. Do thotë kjo që do jetë më i madh numri i qytetarëve që do të taksohen? Taksat me programin ton do të ulen. Është ulja taksave një nga faktorët kryesor të përmirësimit të klimës biznesit, të nxitjes ekonomike, të rritjes ekonomike, të nxitjes konsumit dhe të përmirësimit të gjendjes ekonomike të qytetarëve. Me taksa më të ulta qytetarët do të kenë më shumë lekë për veten e tyre, për xhepat e tyre, për të shpenzuar, për familjet e tyre. Biznesi do të ketë më shumë para për të investuar.
për të shkuar tek rroga minimale 360.000 lek apo 300 euro, që është zotimi ynë. Si do shkohet aty? Do shkohet pikrisht sepse biznesi do të ketë më shumë frymarrje, do të ketë më shumë para me taksën më të ulët 9%, me uljen e çmimit të naftës 24 lek të reja për litër karburanti. Me gjithë masat e tjera që do të ndërmarrim, ne do të bëjmë mundur frymarrjen ekonomike. Sot ekonomia ka ngrirë. Shumica dërmuese e faktorëve ekonomik, që nga të vetpunësuarit, të punësuarit, biznesi vogël, biznesi madh, që është jashtë favorit qeveritar, janë nën kamzhikun e taksave të larta dhe arrogancës dhe dhunës qeveritare. Por Shqipëria është një parajsë e vogël për Edi Ramën dhe për një grusht oligarkësh. Me 25 prill Shqipëria do të fitojë sepse kjo ngrirje 8-vjeçare ekonomike do të marrë fund. Sepse konkurenca do të funksionojë. Nuk do të ketë më një grusht njerëzish afër kryeministrit që janë të nënës dhe gjithë tjerët të njerëkës. Pjesë e këtij programi është edhe taksa dhe ulja taksave. Ulja taksave është kyç që ekonomia të nisë rritjen pozitive, të rrimë këmbët. Dhe këtë, të paktën këtë, e ka kuptuar dhe qytetari Rama, i cili sot e pranoi, e fshehu në atë buqetën e sharjeve dhe fyreve në adresë time, po e pranoi, siç e kemi pranuar, e kanë pranuar prej kohësh edhe institucionet ndërkombëtare, se taksa e tij progresive ishte shkatërrimtare për ekonominë dhe vendin. Për detajet të tjera, pastaj për se si do të afektoj kjo diferenca 300-360.000 lek, kemi të dy ekspert, po, zotit të leti. Aktualisht sot, pagat deri në 300.000 lek, që është dhe paga minimale predikisht që nga një janari, nuk ka tatim mbi të ardhurat personale. Edhe nesër, me angazhimin ton, përsëri ky 300.000 lek do të jetë i përjashtuar. Momenti që ne do të vendosim zyrtarisht me vendim shëndet ministrave rritje në pagës minimale nga 300.000 lek të vjetra në 360.000 lek të vjetra, i punësuari do të ketë zyrtarisht, de jure dhe de facto, 60.000 lek të vjetra më tepër të ardhura në muaj. Po është e vërtet, ky 60.000 lekshit do të tatohet, do të tatohet me 9%, dhe do i mbahet ati një tatim mbi pagën prej 5.400 lekësh të vjetra. Pra nga një ranë do të ketë 60.000 më tepër, dhe nga kjo do të paguaj vetëm për të 60.000, se 300.000 lekë shqiptar është i përjashtuar dhe do vazhdoj të jetë i përjashtuar, për kundrejt çdo lloj abuzimi që bëhet nga qeverisja, që ne do të tatojmë çdo pagë duke filluar nga 0 lekë, jo, absolutisht jo. 300.000 lekë shqiptar është dhe do të vazhdoj të jetë i përjashtuar nga tatim fiti, nga tatim mbi të ardhurat personale mbi pagën, momenti, në këtë moment që do rritet kufiri i pagës minimale, çdo i punësuar që paguhet aktualisht sot apo dhe në të ardhmen me pagë minimale që janë kryesisht punojësit e bizneseve fasone, kryesisht punojësit e bizneseve të shërbimeve, të bareve, të restoranteve, të hoteleve kështu me radhë, do të kenë në fund të muajit 54.000 lek më tepër në xhepin e tyre. Kaq. E qartë. Më shumë lek për shqiptarët, më shumë lek në xhepat e tyre. Se pastaj mund ta shpjegojmë në detaj, plani është jashtëzakonisht serioz. Është një plan serioz dhe konkret. Dhe në qoftë se ka diçka që dominon mesazhet e qytetarëve, është më në fund një plan serioz, jo me premtime boshe. Se na hapën barkun 8 vite me premtime boshe dhe s'mbajtën asnjë premtim. Është plan serioz, është plan konkret, është plan i zbatueshëm. Nuk do të sjellë mrekulli, po do të sjellë normalizim, do të sjellë rrimë këmbë ekonomike dhe do të sjellë që asnjë shqiptar mos të jetë i përjashtuar. Të gjithë të përfitojnë, Shqipëria të fitojë, çdo shqiptar të fitojë nga ky plan. Edhe një të dytë e shkurtër. Ndërkohë kemi parë edhe Partinë Lëvizja Socialiste për Integrim, që është aleati juaj, që po prezanton programin e saj. Si do të jetë shkrirja e dy programeve në pas 25 prillit? Koalicioni i 25 prillit garanton demokracinë. Kur më pushteti nuk do të jetë në dorë të një njeriu vetëm. Kur më arra, guri dhe gjithçka nuk do të jetë në dorë të një njeriu vetëm. Demokracinë do ta garantoj koalicioni i cili do të fitoj 25 prill zgjedhjet me shumicën dërmuese të shqiptarëve që do të fitojnë bashkë me ne dhe me programin tonë.
aspektet e ndryshme të këtij programi ndërthurin edhe boshtin e angazhimeve tona për rigjallërimin e ekonomisë, por edhe që asnjë shqiptar të mos mbetet mbrapa dhe të jeni të sigurt që për këtë Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe të gjithë aleatët kanë gjetur dhe do të vazhdojnë të gjenë mirëkuptim të plot në zbatimin e programit. Anisa Kadisha, Televizioni Shqiptar. Zoti Basha, kryeministri Rama ka thënë pak më parë se nuk ka nevojë t'ia thotë ambasadore amerikane, pasi e di vetë detyrën, sa i takon kërkesës së saj për mos kandidimin e njerëzve me të shkuar kriminale. Ju do ta merrni në konsideratë kërkesën e ambasadores? Është një turp i jashtëzakonshëm që për herë të tretë apo të katërt njeriu që e shkatërroi besimin e shqiptarëve te politika sepse promovoi njerëz me rekorde kriminale, lanë duart si Pons Pilati. Nuk do haxhoj shumë kohë me këtë, sepse të gjithë e dinë, në Shqipëri, në Europë, në Amerikë e kudo, se kush i solli kriminalët në politikë, kush i dha pushtet, politik dhe ekonomik, dhe kush vuri interesat e pushtetit tip personal dhe të tyre kriminalëve që i shërbyen mbi interesat e shqiptarëve. Kjo është një arsye më shumë, sepse ai dhe vetëm ai do të humbë me 25 prill, dhe shqiptarët dhe Shqipëria do të fitojnë me 25 prill. Ndërsa gërvërët dhe palavrat dhe sulmet që i drejton çdo kujt, duke nisur me mua, opozitën, Partinë Demokratike, median, si që thash, ambasadorët, institucionet ndërkombëtare, janë grahmët e fundit të një njeriu në ikje pas 8 vitesh dështime. Pas 8 vitesh dështime të një pasnjëshme, një dështim si ai, nuk ka çfarë të bëjë tjetër, përveç se të ngrej gishtin e t'i bëjë të gjithë me faj, ku ka një dhe vetëm një fajtor, humbësi i 25 prillit. Me 25 prill, humb Rama, fiton Shqipëria. Renaldo Saljani nga Euronews Albania. Zoti Basha, ju premtoni ulje të taksave për qytetarët, ulje të taksave për bizneset, nga ana tjetër premtoni subvencione për bujqësinë, ulje të çmimit të naftës, subvencione për studentët. Në pamje të parë duket diçka e bukur, por a ka një kosto kjo dhe ku do të gjenden parat për subvencionuar të gjitha këto kategori, ndërkohë që në buxhet do të hynë më pak para? Asnjë premtim s'bëjmë. Jo, jepja të lutem të mbarem. Nuk kam bërë asnjë premtim. Gjëja e parë. Duhet të mbani mend, s'kam bërë asnjë premtim dhe s'bëj asnjë premtim. Unë kam një plan pune. Ne kemi një plan pune i cili është hartuar me seriozitetin maksimal nga ekspertët më të mirë të vendit dhe të huaj. Të gjitha janë angazhime, s'ka premtime. Janë angazhime produkt i këti plani pune. Që natyrisht nuk ka brënda mrekullira, por është plotësisht i zbatushëm. Në çdo aspekt dhe në çdo hallk të tij është i zbatushëm. Dhe Zoti Basha, çdo gjë është e llogaritur. Çdo efekt i taksave është i llogaritur në buxhet. Ne presim që nga zbatimi i taksës së shesht, po për më tepër nga rikthimi i një sistemi të drejtë dhe reduktimi i informalitetit dhe zgjerimi i bazës tatimpaguese, të ardhat në buxhet në shtetit do të rriten me rreth 450 deri në 500 milion euro. Sigurisht që janë disa taksa që do të ulin të ardhurat në buxhetin e shtetit. Janë angazhime që Zoti Basha ka marrë për taksën e qarkullimit. Janë angazhime që janë marrë për sigurime shoqërore, që kanë një efekt negativ në të ardhurat dhe do t'i reduktojnë të ardhurat në masën e 250 milion eurosh. Por a e dini që në Republikën e Shqipërisë tenderohen çdo vit 1.2 miliard euro dhe 300 milion euro vidhen? A e dini që sot kemi korrupsionin më të lartë në sistem? Ne nuk po themi që ditën e parë në 26 prill ky sistem do të ndrojë. Por me ngritjen e një sistemi që ne do besoj do ta prezantojmë dhe në ditët në vijim, ku nuk do të ketë asnjë diskrecion, neve do ta ulim do ta reduktojmë dëmin ekonomik të buxhetit shtetit që sot ka arritur në masën e mbi 7 miliard eurosh. Dhe sigurisht kjo është dhe një nga kostot më të rënda që ka biznesi sot. Kosto korrupsionit është një nga kostot më të rënda që kanë të rinjt sot dhe që ka sistemi shëndetësor, arsimor dhe çdo sistem tjetër që ka kontakt me qytetarin. Ndërkohë, vetëm një sekond, Jorida, para se të vazhdosh me shpjegimin e fakteve dhe shifrave. Pra, thënë me fjalë të thjeshta, sikur të përgjysmojmë dëmin që kjo qeveri ka sjellë në 8 vite shqiptarëve. Jo ta zhdukim, po sikur ta përgjysmojmë. Do të ketë
më shumë para në buxhetin e shtetit për të realizuar këto objektiva se sa që janë të nevojshme. Ky është kaq do të mbani mend nga ana e kuantifikimit në çfarë do të ndodhë. Sikur vetëm të përgjysmohen abuzimet e kësaj qeverie, ne do të kemi më shumë para për të realizuar të gjitha politikat tona fiskale, ekonomike dhe sociale. Vetëm një dimet, çdo sektor që po prezantohet dhe që do të prezantohet në vijim, ka llogaritur koston e të gjithë angazhimeve, jo vjetore, po 4 vjeçare, një gjë që se ka bërë qeveria, një seriozitet pune, sikur të jetë një program qeverisës, dhe jo një listë dëshirash siç ka ndodhur e siç po ndodh sot, dhe jo një listë premtimesh që kalon kryeministri me ministrin dhe thotë do bëjmë këtë dhe do bëjmë atë. Çdo gjë e llogaritur. Unë nuk dua t'jap detaje sepse programet tematike, bujqësia, arsimja me radhë do të prezantohen në vijim. Por thjesht po ju tregoj që çdo gjë është e llogaritur në qindarkën më të fundit, si nga përfitimet që do të ketë buxheti i shtetit, por nga ana tjetër dhe nga angazhimet që do të merren për secilin prej sektorëve. Zoti Basha, ditën e shtunë, Zoti Rama deklaroi nga Korça, ku theksoi se Shqipëria nuk mund të presë Bashkimin Evropian, pasi për 3 ose 4 vite mund të ketë daljen e tregjet e lindjes së mesme. Ndërsa sot sulmoi koordinatorin e Parlamentit Evropian Michael Gallagher, sa dëmtojnë këto deklarata procesin e integrimit të Shqipërisë dhe a keni pasur ju komunikime me zyrtar të BE-s pas deklaratave të Zotit Rama? Pa diskutim që kam patur dhe vazhdoj të kem edhe sot. Një gjë është e qartë. Një njeri dëshpëruar që e ka kuptuar se i ka ardhur ora ikjes, është një njeri papërgjeshëm, i cili nuk pyet më për asgjë. Nuk pyet më për bukën e fëmijëve të shqiptarëve, jo më për procesin e integrimit evropian të vendit. Në fakt për 8 vite ishte ky që shkatroi procesin e integrimit evropian të vendit. 8 vite me radhë Shqipëria mbeti vend numëro, kushtet na ushtuan. Pse? Për shkak të dështimeve të Edi Ramës. Por mua personalisht zhblokimi i integrimit evropian të vendit është përparësi absolute. Për qytetarët shqiptarë kjo do të përkthehet në miliona euro ndihmë ekonomike, për biznes të vogël, për fermerët, për shëndetësinë, për arsimin, për universitetet, për studentët, të cilat sot mbahen bllokuara për shkak të dështimeve të Edi Ramës. Qofse ka një njeri që ka bashkëpunuar në emër të shqiptarëve dhe ka prodhuar për shqiptarët të mira me Bashkimin Evropian dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ky jam unë. Dhe produkti i fundit, për fat keq, produkti i fundit në Shqipëri i prekshëm ka qenë heqja vizave. Dhe që atëherë Shqipëria ka mbetur në vend numëro. Në fakt nuk ka mbetur në vend numëro, por ka rrëshitur prapa vendeve tjera që kanë ecur përpara. Serbia, Malizi, Maqedonia Veriut. Vetëm ne jo. Kështu që pa diskutim, kur ke dështuar të bësh qofte një hap përpara në diçka kaq të rëndësishme për shqiptarët, siç është ta bëjmë Shqipërinë pjesë të Bashkimit Evropian dhe të përfitojmë ekonomikisht dhe në çdo aspekt tjetër nga kjo, edhe këtu Edi Rama bën atë që ditë bëj. Fajin e ka Europa. Fajin e kanë europianët. Fajin e kanë gjithë përveç atij. Në fakt, është e gjitha përgjegjësi e tij dhe dështim i tij. Me Bashkimin Evropian, me institucionet e Bashkimit Evropian, Komisionin, Parlamentin, Këshillin Evropian, me vendet anëtare, ne kemi fraktuar marrëdhënie të ngushta në opozitë dhe nesër, me qeverisjen e re dal nga vota 25 prillit, unë ju garantoj se do të zhbllokojmë procesin e mbetur në vend hapjes negociatave dhe shumë shpejt shqiptarët do të përfitojnë njësoj si vendet e tjera të rajonit, do të ndjenë, do të përfitojnë të mirat e këtij procesi. Do të fitojë Shqipëria nga ky proces, do të fitojë fermeri shqiptar më shumë subvencione nga ky proces, do të fitojë biznesi i vogël shqiptar, do të fitojë rinia shqiptare për krahje, për inkubator, për hapje vende punësh, për inovacion, për programe, për studimet dhe për shkëmbimin studentor, pedagogët do të përfitojnë, shëndetësia do të përfitojë. Është një mundësi e jashtëzakonshme, e cila ka mbetur e pashfrytzuar për shkak të dështimeve të Edi Ramës dhe sulmet e tij. Nuk janë gjë tjetër veç se konfirmim
i dështimit të ti total, braktisjes dhe lënjes në balt të ëndrës shqiptarve për antarësimin e Shqipërisë në bashkimin Europian. Me mua dhe qeverin time, Shqipëria do të fitoj Europën dhe bashkimin Europian me gjithë benefitet ekonomike, sociale dhe gjithanshme. Edhe diçka tjetër. Ju keni prezantuar një plan me 5 pika ku në fokus ka qenë pandemia. Zoti Rama në datën 1 janar deklaroi se në javën e 3 të janar do të vinin në Shqipëri 10.750 doza vaksine. Ndërkohë, mbrëmjen e djeshme ka mbritur në Shqipëri 1.170 mos të gaboj. Si ju duket ju plani i vaksinimit dhe si po operon majoranca socialiste në këtë drejtim? Edi Rama nuk ka plan për pandeminë. Të vetme plan e shpalosëm ne në mars dhe në shtator. Ju jeni dëshmitar. Planin e parë e prezantuam në Zoom, sepse ishim kohën e karantinës, e cila shkoi kot, dhe i varfroi shqiptarët, sepse Edi Rama parat që mori borxh nuk i çoi për t'i dhënë ndihmën ekonomike bizneseve dhe shqiptarëve, morën paketën më të vogël ekonomike shqiptarët në rajon. Ndërsa prezantimin e dytë, planin me 5 pika kemi bërë nga kjo sallë, kemi qenë gjithë këtu bashkë. Edhe atë nuk e zbatoi. Edi Rama nuk ka plan për pandeminë. E ka keq menaxhuar atë në mënyrën më të tmerrshme dhe deri ditën e fundit do vazhdoj ta përdor atë për propagandë. Duke fshehur dështimet e tij, siç fsheu numrin e vdekurve, duke pompuar me propagandë pastaj çfarë mund shes. Çfarë mund shes? Që në fakt, siç e the edhe vetë, është dështim, sepse premtoi një tjetër gjë dhe në fakt nuk e realizoi, do ta pompoj me propagandë. Nuk i kam mbetur absolutisht asgjë tjetër përveç propagandës. Ne jemi në kontakt vazhdueshëm me gjithë institucionet ndërkombëtare për të mundësuar që pas 25 prillit Shqipëria me plane reale të përvishet sfidës së madhe të pandemisë në gjitha aspektet, në aspektin shëndetësor, duke përfshirë këtu dhe vaksinimin, dhe në aspektin ekonomik dhe social, që përbën një problem po kaq të madh, madje do thoja edhe më të rëndë, sepse shumica e familjeve shqiptare janë varfëruar, shumica e bizneseve shqiptare janë shtyrë drejt falimentimit për shkak të mungesës totale të mbështetjes nga kjo qeveri. A mundem? Zoti Basha, erdhi për zgjidhje nga MCN TV. Cila është shkelja e kryer nga qeveria aktuale në propozimin, cila është? Cila është shkelja e kryer nga qeveria aktuale në propozimin e ligjit për shtimin e afatit të kontratës për aeroportin ndërkombëtar të Rinasit? Dhe nëse ka shkelje, cila është forma ligjore të cilët ju mendonit mund ta anulloni apo ta ndryshoni këtë akt në rast se fitoni në zgjedhjet 25 prillit dhe bëni kryeministër i vendit? Faleminderit. 25 prillit do të jetë dita ku shqiptarët do të fitojnë. 25 prillit do të jetë dita ku Shqipëria do të fitojë. Me 25 prill fiton Shqipëria, jo thjesht Partia Demokratike dhe koalicioni ynë. Fitojnë të gjithë ata që do të jenë pjesë e një bashkimi që shkon edhe përtej koalicionit tonë, një bashkimi të madh qytetar. Do të humbë Edi Rama. Dhe do të humbin të gjitha skemat e ti për t'ju zhvatur shqiptarëve parat me koncesione dhe PPP korruptive. Aeroporti i Rinasit, aeroporti ndërkombëtar Nën Tereza, do t'ju kthehet shqiptarëve si pas përcaktimeve fillestare të kontratës koncesionare. Dhe ne nuk do të njohim dhe do të zhbëjmë çdo akt që ndërmerret në kundërshtim me ligjin, të cilat ligjet janë fare të qarta dhe përcaktojnë fare të qartë që këto që po bën ditët dhe javët e fundit, përfshirë dhe afera me aeroportin, janë në thyrje flagrante të ligjeve. Është zotimi im para çdo shqiptari. Asë nuk do të njihet, do të zhbëhet dhe aeroporti, si një pasuri kombëtare, do t'i kthehet shqiptarëve si pas përcaktimeve të kontratës fillestare të koncesionit. Lusi Përgjigji, televizioni Fax News. Zoti Basha, një nga fatkeqësit që goditi ekonomisë shqiptare ishte edhe tërmeti, po ashtu më pas u pasua nga pandemia. A do të ketë Partia Demokratike një plan konkret për zgjidhjen e këtyre dy çështjeve, duke qenë se deri tani në prezantimin e planit për ekonomi nuk kemi parë një prekje konkrete? Plani për ekonominë është plani për ekonominë. Plani për pandeminë, siç u thash dy pyetje më parë, ne kemi shpalosur në dy faza.
në mars dhe në shtator. Pa diskutim që Partia Demokratike ka një plan të detajuar brenda komponentit ekonomik dhe brenda komponentit shëndetësor për të luftuar pandeminë dhe efektet e saj. Spari, duke qenë realist me atë që ka ndodhur dhe po ndodh, pra pa fshehur faktet. Së dyti, duke u marrë me kolonat kryesore që janë sistemi shëndetësor, kapacitetet shëndetësore, që nga ato të testim gjurmimit, e deri të ato të trajtimit pacientëve, e deri tek mbështetja mjekëve dhe infermierëve e personelit shëndetësor në tërsi, dhe rimbursimi real i barnave për familjet dhe pacientët të cilët janë detyruar të kurohen në shtëpi. Së dyti komponenti ekonomik, i cili prek të gjitha ata që kanë humbur vendin e punës, të gjitha bizneset që janë mbyllur, apo që rrezikojnë të mbyllen, një paketë veçantë për biznesin e vogël, si dhe një paketë për biznesin prodhues dhe biznesin e madh, paketë e cila do të vihet në funksionim me një herë. Dhe së treti, aspektet të tjera që kanë bëjnë, si për shembull me sistemin arsimor, i cili sot është në kolaps total. Pse është në kolaps? Sepse këta edhe sot e kësaj dite nuk kanë plan. E mbani mend se si një ditë doli dhe tha shkollat nuk janë problem dhe të nesër me nxori ministren e shëndetësisë do të mbyllen shkollat. Ju duket ky një njerëz me plan ju? Zero plan për pandeminë, zero plan për ekonominë, zero plan për shëndetësinë, zero plan për mirëqenien e shqiptarëve. I vetmi plan që ka patur për 8 vite ka qenë plani për veten e tij dhe një grup njerëzish. Ndaj që Shqipëria të marrë frymë, të shërohet, të rimë këmbët, edhe nga pandemia, edhe nga efektet ekonomike të pandemisë, me 25 prill largojmë ramën dhe nisim zbatojmë planin ton, i cili bën të mundur gjitha këto dhe bën të mundur që shqiptarët të përfitojnë shëndet, mirëqenie dhe të paktën të njëjtën përkrahje ekonomike në raport me dëmin e shkaktuar nga pandemia si vendet e tjera të rajonit. Sa i përket tërmetit, është e qartë tashmë, në qofë se merë një kronikat tuaj dhe shikoni, premtim pas premtimi, thyre premtimi pas thyre premtimi, po të shikoni dhe të riktheheni denoncimeve tona, do të shikoni se edhe tërmetin këta e kanë shfrytzuar për të vjedhur, si të babzitur. Me ne, kjo do të marrë fund, ne do të përshpitojmë procesin e dëm shpërblimit real si pas dëmeve për çdo familje, si pas skemës që kemi propozuar që në fillim, dhe do të përfundojmë brenda afateve më të shpejta reale rindërtimin e shtëpive dhe ndërtimin ku është e mundur të banesave dhe të strehimit, duke bërë të mundur përmes transparencës që ato fondet bashkimit evropian që u premtuan të vinë në Shqipëri dhe të vijnë në punë plotësisht 100%. Gjë që nuk do të ndodhë sa kohë edhe sa kohë i kam betur në kryet punëve të jetë një njeri dhe një qeveri me damkën e korrupsionit dhe me damkën e abuzimit edhe në rastin e tërmetit, edhe në rastin e pandemisë. Ju faleminderit dhe ditë mbarë.